Unë jam Sheja Hasuna, e shoqja Imerit. Bënoj në këtë palatin 5 kaç, me tullat e fuqe i themin e këti palatin. Palati kur në ratër me dollëm natën, mbajtëse e ujë që ma murin që më zbiri poshtë, u shemra poshtë, prishe edhe dy makina më katë parë, u mullu me tullat. Që fati jonë që nuk kapi në i fmi shpëtu nga te. Në erdi policia në nëzore e dite nuk në lanë më futë. Mërem ka net një një muje ca, ka net policët me shërit. U ka marrë dhunga që në policë këtu me të gjithë. E filmun e ashtu, dollëm shpi me qëra. Dirë më gush në dhanë qëran, në dhanë bonusin, dirë më gush dhe moro. Në shtatorë nuk në dhanë bonus. Po pëse si dhanë? Nuk e dim pëse kemi shku në komunë, jemi anë ku, diri ato e kemi ne. Ne ju u këthym të me të shpia. U këthym shpi me këtë gjenje që shifë njësot. U këthym nga e keqa se me pension, këto prishje që kanë domat mrena këte në tërnditet e tërmetit, kurse këto janë pasojat e mas tërmetit. Edhe muni ka rëzik të që po të bëjnë i tërmet, maj forcët 3-4 bankë, do bëjnë i poshtë në rrujë zotë fmit edhe shkalla. Ne kanë dhonë lekët për riparim shpijat mrena, ka 700 mil lekë. Që du 700 mil lekë, 7 milion dhe të mjapish, mu du të regulluat se pa u regullu si për riparimin mrena. Kjo të soptu nga nartë. Mua më vjen keq, unë kam qenë në këtë pallat me datë 30 nëntor, kurse apo kishte rënë tërmeti, dhe mua më vjen keq që kthehem mbas 14 muajsh dhe e gjej më keq se çka është. Se kjo si është atëherë sepse s'ka qenë kaq keq. Kjo kishte vetëm këto. Dhe ju jeni në pasiguri totale se do bëj. Tash ti ujti që bie këtu, do shkoj ke elektriku. Dhe nuk e di. Dalim ku shkojmë ne? Ku shkojmë me dy pensione? Shumë e vështirë. Ne do bëjmë gjithçka që është e mundur që ta ngrem problematikën tua që të marrë zgjidhje sa më shpejt. Megjithatë, afati final është 25 prilli. Ai është afati final që ne ju garantojmë që ne do bëjmë pastaj gjithçka që ky pallat të rindërtohet edhe ju dietoni si njerëz. Lek kemi nevojë për 5 lek, po ne ngrejmë me të madhe të rregullohet ajo sa po na vret, e të rregullohet buzçika sa po bi pallati atje. Po të kishit ardhur dje do i kishit pa ujin me kovata me që i kemi vënë aty, në kat 5 kemi shuki me vënë plasmas, se nuk përballojmë dot bi ujin komplet mrena. Kupola e taracës është kërmoq, që mirë atë që do të zoj duke u njit ose duke zbrit nga shkallët, se po u shemba jo do bëhet qameti aty, do vriten aty. A ne para kura tërmetin fillim, erdi e rujti policia 3 muaj. Iku policia në dhanë bonusin deri në muaj në gusht, që 15 gusht që shkoj. Nga 15 gusht, i dhejtë që ju bon 5 muaj nuk në e dhanë mo. Përvi, 10 ditë para vitit ri u detyruam se s'kishim pare me pagu më. S'kishim buxhet. Kemi hyrë borxh, kemi hyrë borxh që kemi pagu qera se nuk kishim ka shkollim. U detyruam pastaj u futëm mrena. E kemi pa hyrjenën si jemi fut edhe si. Po, më e keqja ruina Zot, se po u shem ajo ne do vritemi. Pritë Zot, ajo është gjoja më e keqe. Po si mund të ndërpretet ndërkohë që ti s'ke rregulluar asgjë, ndërpret bonusin qytetarëve duke i detyruar të jetojnë. Nuk e di se si do bëhet, se pak të rrinim atje ku qem ishte më mirë pak të lëshemi në botë, po ndonë që kemi fut kokën ke rreziku. Pritë Zot. Pritë Zot. Pashë, pashë. Mirë kush do ta ketë risk. Këta e kanë treguar me kohë që nuk kujdesen për qytetarët dhe kanë treguar që nuk kemi çfarë të bëjmë, nuk kemi. Ne po mundohemi që t'i bëjmë një apel publik që e këto ditë që i kanë gjenë me qeverisje të shfrytëzojnë të njësë. Ma të dëmtumi tu jam unë, katin e 4 edhe kati 5. Ne jemi dy ma të dëmtumi. Mungë ka donë 7.000, tjerët ka donë 1.000.000 e 7.000, ose marrë veshë se qarë pa u regullu para peti, pa u regullu e unë zboj do të regullim mrena në shpijit, qërë pa mund bje ujti si qërë. Nuk e di që apjo thejmë. Po ashtu kam pas edhe unë në shumë dëndime, të kati në katë të tretë banoj, jam banore e këti palati, kam pasu shumë dëndime, po ashtu dhe mua më kanë donë bonusin e që rast dhe në gusht, në gusht e mrapa jo, na kanë qitë këtë dësë njëshën që na kanë donë 600 cami lek, edhe asë i gjonë, asë nuk mblovëm një herë ca lek që gjasë me të regulonim vetë, me kryplakun me banorët ramë në kompromis që paguanim një shumë lekër që të regulonim si kupole nga taracën, si këto dëmtime që janë bërë, por asë i gjo nuk në lanë që me firmë privatë, nuk në lanë ato këtë komunës. Nuk në lanë që të... Jo, nuk në lanë që të bënim regullime, nuk në lanë. Ju e një mështë në shëllit?
gjendjen e shërbimeve. Ne disa nuk bieshi, sepse kemi jale më shirë. Ja, më vjen shumë keq që vide e gjej më keq se 14 muaj më parë. Ndërkohë që flitet shumë, bëhet propagandë madhe merr ndërtimi me bonuset. Ktu as bonuset nuk janë dhënë, janë ndërprer në mënyrë të çuditshme. As pallati nuk po rindërtohet ose të vendoset shëmbet dhe të kalohet në rindërtim, por thjesht ju lën juve të jetoni në disa kushte të papanueshme, në disa kushte të mirëushme, sepse nuk e kanë mendjen fare tek juve, nuk e kanë mendjen fare tek qytetarët, ne do bëjmë gjithçka duke i bërë apel publik që të reagojnë këto 3 muaj të fundit që ju kanë ngelur në qeverisin, por ndryshe unë ju premtoj që mbas 25 prillit situata do të ndryshojë, ne do të mbajmë përgjegjësi për gjendjen tuaj, ne do të rikthehemi këtu dhe do të fillojmë rindërtimin e këtij pallati sipas asaj që do të vendosin inxhinierët. Me aq bonus sa morëm ne ishte riparuar dy herë dhe ne nuk na zbuan bonusin, rrinim shpiton, nuk po këto smerret dhe çfarë harxohet se çfarë bëhet. Ndëshim na i prendha atë dhe rrim rehat tashim.